Niveli i papunësisë të rinj sipas një ankete të realizuar nga Rrjeti Kombëtar për të rinjt në Shqipëri është një ndër problemet më të mëdha shqetësuese në vend. Sipas raportit të rinia në Shqipëri në vitin 2019, 73% e të intervistuarve rezultojnë të kenë adresuar papunësinë si problemin më kryesor. Në qoftë se i referohemi problematikave më kryesore dhe më shqetësuese për të rinjt në Shqipëri sot, kemi të bëjmë me papunësinë që është 73% e zgjedhur nga të rinjt në mbar vendin, që do të thotë është problematika e parë dhe më shqetësuese. Dhe vijon të jetë, pavarësisht se edhe vitet e kaluara kemi folur për sa i përket papunësisë, sot e kësaj dite përsëri e kemi në këto nivele. Por duke mos gjetur një punë në vendin e tyre, të rinjt detyrohen që të largohen duke gjetur një mundësi punësimi dhe studimi në vendet e tjera të Europës. Sipas anketës, ikja e trurit e të rinjve e rendit Shqipërinë në vendin e parë në Europë për dëshirën e të rinjve për të ikur dhe studiuar jashtë vendit. 35% e studentëve me një diplom bachelor dhe rreth 30% e studentëve në përgjithësi synojnë të studiojnë jashtë vendit. Të gjitha këto shqetësime bëjnë që të rinjt sipas raportit të mos kenë besim tek partitë politike në vend. 62% e tyre nuk kanë besim tek partitë politike shqiptare, ndërsa 57% e vlerësojnë me 0 pikë punën e pushtetit vendor. Ndaj, një ndër rekomandimet kryesore të Rrjetit Kombëtar të Rinjve për qeverinë është edhe krijimi i programeve të reja për nxitjen e punësimit.